pas shumë e shumë e shumë herësh ndëruar dhe të tentuar, vjen në Shqipëri, Notre Dame de Paris në Tiranë. Është diçka që më bën super krenare, sepse e meriton ky vend. Është 360 gradë një histori dashurie, hakmarrje, lirie. Kërkon liri, populli do dashurohet në mënyrë të jashtëzakonshme, sepse të ndryshon jetën. Nuk duhet humbur për asnjë arsye. Për të gjithë ju, të dielën në 28 maj.